асистентът ми са фирми дита. Ме расти не манифестимит të партë патронажит të школës филлоре па иконица të fshatit Gëshnit. Ме нëзësе të ksaj школë kemi përgatitur një program të shkurtër të artuar me kërë, valër dhe recitime. Në fillim të programit të të ndëqoni referatin kushtuar kësaj patre arsimore dhe personalitetit të shkrimtarit fa ikonica që të ta lexoj drejtori i shkollës Zotri Bajram Musliu. Të nderuar prindër, nxënës dhe mysafirë. Me rastin e përvjetorit të parë të paraqitjes të shkollës fillore pa ikonica të fshatit Gëshnit, më lejoni që të përshëndes në emër të gjithë të punësorëve të kësaj qendre shkollore dhe ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj. Historia e ndërtimit të kësaj vate arsimore është sa e hidhur dhe e gjatë, aq edhe krenare. Edhe pse u dha mjaft mundë sakrifica nga ana e banorëve të këtij fshati, në fund të gjitha pengesat u përballuan me sukses. Kështu viteve të fundit, pas votimit të referendumit për ndarjen nga shkolla fillore qendrore Rexhë Shica Jazi, si dhe pas shumë kërkesave nga Këshilli Arsimtarë për paraqitjen e kësaj shkolle, në 18 maj të vitit 1988 arriti vendimin nga ana e Ministrisë së Arsimit të Republikës së Maqedonisë. Padyshim, kjo ishte një fitore e madhe në fushën e arsimit për gjithë rajonin e Kërçovës e veçanërisht për komunën e re të Zajazit. Prandaj, me këtë rast falenderoj të gjithë ata që dhanë kontributin e tyre për pavarësimin e kësaj shkolle. Në datë 5 qershorë të vitit 1998, Këshilli Arsimtarëve mbajti mbjedhje dhe vendosi në mënyrë unanime që shkolla e fshatit Gëshnit të emërtohet fa ikonica. Gjithashtu, Këshilli Arsimtarëve më datë 11 mars të vitit 1999, vendosi që si ditë për premtimin e përvjetorit të shkollës të mbahet në 18 maj, dita kur është vendosur shkolla nga shkolla qendrore Rexhë Shica Jazi. Në këtë qendër edukative arsimore përfshihen 4 shkolla periferike dhe një njësi punojse në fshatin Baqisht. Gjithë set mësimi në vejojnë 698 nxënës të shpërndarë në 33 paralele dhe 3 parashkollore. Në të theksojmë edhe atë se mësimin e ndjekin 65 nxënës të dëmbuar me dhunë nga Kosova, të cilët janë shpërndarë në paralele përkatëse. Fa ikonica lindi në Konicë në 15 mars të vitit 1876, vend i mbetur në Greqi, ndërsa në mesjetën e hershme kishte qenë qyteti i Ilirisë Jugore. Gjyshi i Fajkut Zejneli ishte pej më i fuqishëm në atë kohë. Baba i tij Shaini ishte oficer i lartë i dal nga Akademia Osmane e oma ishte nga velierët e Delvinës. Fajku qatë vitit 1884-85 ndoq mësimet të Kolegjit Severion në Shkodër. Gjatë vitit 1886-87 mësoj në Stambol. Kur ishte 13 veçar, vizitoj Abdul Frashin, i cilin beti i pashtyeshëm gjatë jetës në kujtesën e tij. Në vitin 1888, Faiku shkoj në Francë që t'i vijoj mësimet. Në Francë që ndroj 8 jetë në rahë. Në vitin 1893, Faiku ndërrua me qmimin e nderit Prix d'Honneur de Rhetorique për njohje në gjuhës frenge dhe greqishtës së vjetër. Ndërsa në Amerikë më vitin 1912, në Universitetin e Harvardit, mori diplomën mjeshtër i arteve në gjithësi. Pas e njihte dhe angishte, nuk propozua të shkonte profesor në Universitetin e Pekingut në Kijin, por ai nuk pranoj. Dhe krimtarija ti krijuese filloj në vitin 1893, si 90 veçar u vendos në pushtet të Belgjikës, ku pëtoj numrin e partë revistës Albania në 15 mars në vitet 1897. Gjatë 12 vjetëve të botimit të saj, dollin 2500 faqe shtypi. Revistën Frëngjish dhe Shqip, Albania e Vogël e pëtoj si shtojt politike të revistës Albania. Për këtë revist, Faiku dënua me vdekje nga prandëria turke. Më vitin 1902, Faiku shkoj në Londër. Atje studioj për periudën e qëndresës së rejke të Skënderbeu nga dokumentet veneciane. Më 14 mars të vitit 1909, u thirr në Amerikë për të drejtuar gazetën Dielli, e cila kishte filluar të pëtoj një muaj më parë. Në Boston të Amerikës, Faiku bashkëpunoj me Nolin. Në vitin 1909, pëtoj komedin me një akt trektari i Vlorës,
edhe pse u lajmërua botimi i vrepës ka dili i kuq, nuk u botua kur. Trumbeta e krujës ishte javore që vëtoj në St. Louis të shtetit të Missouri në Amerikë. Më vitin 1910, Faiku u zgjodh sekretari fatës Shqip Batra dhe po këtë fitu e mbrua redaktori gazetës Djeli. Bashkë me Nolin u nisë për në Londër në 27 nëntor të vitit 1912 për të marrë pjesë në konferencën e ambasadorve. Atje mbrojtën çështjen e Shqipërisë. Shkrimtari unë u prek fel nga padrejtësit që ju bënë Shqipërisë në vitin 1913. Në 5 maj të vitit 1926 u emërua ministri fuqi plot i Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në këtë post qëndroi deri në 7 prill të vitit 1939 kur vendi u kushtua nga Italia. Në vitin 1935 deri vitin 1939 Faiku shkruan në anglisht veprën Shqipëria kopsh këmbor i Evropës jugindore. Vepra u botua pas vdekjes së tij. Faiku Nica mbeti i mbetur në vetmi i thuaj se i praktisur u varros më 20 vjetor në vitin 1942 në Boston. Në këtë rast, Noli në Shqip dhe anglisht tha, citoj, Faiku Guderet Tini ka qenjë nga kampionët më të mëdhej të independencës kombëtare, pa dyshim, ka qenë mjeshtër më i madh i shkrimit të gjuhës sonë, dhe veç këtyre është njeriu që në ka zbuluar flamurin e Skënderbeut. Parimi citatit. Ky princ i gjuhës Shqipe, ky mbrojtës i qështje Shqiptare dhe i letreve Shqipe, zdiq me testamente në për Nolin. Citoj, nuk do të më tretë dheu nëse ti dhe të gjitha ta të quen vetar, nuk do të qojnë ku fomën timi të tretë dhe tokën mamë. Parimi citatit. Bërë këtë kërkes, por ajo nuk u realizua. Edhe pse ku forma e Faiku Nicës mbetet 6 jetë në frigoriferin e morgut të spitalit të Bostonit të Amerikës. Barrimi i tij u bë më 4 shtator pas 6 jetësh. Një barrimi i Faiku Nicës në Shqipëri u bë rilindja e tij e prekshme prej gjuhëtari, historiani, diplomati, politikani të madh, që gjithë jetën dhe veprimin e vënë në funksion të çështjes shqiptare të shkrimit kombëtar. Faiku Nica është pra shkrimtari i periudhës së rilindjes kombëtare shqiptare, të cilën periud a i bërë edhe më të lumtur. Ju faleminderit. Hapi me marshin e UÇK-s të ekzekutuar nga dueti Merita Konxheli dhe Drita Arimi, ndërsa poezit Drinica, Dimbje dhe Besabes do t'i recitojnë Fatina Amiti, Milinda Selimi dhe Hanie Beqeti.
bi egër, o shtrike fes, shqiptari les të fes, s'ka do besën, ka do besë sa ves, qdo kulti ka thënë, Kosova trime, jetën ka për të dhënë, të gjithë ne shqiptarët, kemi kushërime, për bijën e trenicës, që vdish në masakime, Kosova nuk kërkon, as gjën nga kjen, ajo meriton, të drejtën e vetë, ju ftoni për njëri, e jo për obri, të lejohe shkollat, të fitojmë diturit, gjohë më Evropë, e mos rinë e gjumë, mos e leo djarin, të DJ më shumë. Android, nuk di dhimbje si ta shëroj, dhimbja nuk shërohet, vendin e saj ka zonë, dhe zemë ti me të njoma nga dalje e monë. Si kur të qëtëroja, dhimbje të tashiroja, të shkoja diku dat dhe atje të pushoja, të shik një atë që tua, ti thoja diku qarë, dhe me lëpë të gëzuat, dhimbje në do të ndalë. Gjithë vendet të dhohen, ti qipit që pushon, gjithë njerëzit të ndojnë, ti shqiptar që rënkon. Gjithë duha njërin, bata njëri sron, ti shqiptar Shqiprin, në zgjedhje se duron. Zgjohen e shqiptar, erdi dita për njërin, zini luftat me barbar, për piqeni për Shqiprin. Dhe pishtere musliman, të tëre kemi, gektos kemi barë. Gjithë shqiptar jemi, lideri të bëjmë ben, të gjithë dorë për dorë, ta dua më më dhenë, edhe maljet me të borë. O maljet e Shqipëris, që në prevesën e krujt, e kërsire aziz, gjithë kur do të zëtoj. Ditë që është kellëm, robriha dhe gjërësot, nuk bënë me parë dhe beli, dhe tërmori qanë me lotë. Maljet me kryën e qjellë, si duror robrin, ju që shihni dritë e djellë, se zriqon në Shqipëri, ku jam vafet e para, ku kini vafet me ku, ku i një shqiptar, se zgjoheni nga dyfek, a bubi Shqipëria, a stua një më mëzen, a u shua Shqipëria, që ka lesë në dërben, se rinë lidhur me njot, se shpotoni vendi tua, a sëmbet me gjak, se dres për të huaj, mirë një armët në duar, dhe bëni besë a besë, Shqiptari do shpue, ku në të të mos mbes. Po nuk bëm drenica, këndon trio i vajzave, Valbona Sardiku, Saranda Hajrizi dhe Almenda Muqoli. Vjershat, Kosova, të gjithë gjuhët i tua, Kosova dhe njot bura i receptojnë. Sazana Mehmeti, Valbona Hamiti, Samia Hamiti dhe Mirdita i Pishi. Thank you.
mirë, e të thirësh e bufik. Re bufikit të të thirësh, zemra jaftë e kur nuk dhivet. Nuk ku dhivet trimave të dora. Ju keq Ibrahim Lukova. Ibrahim Lukova, ju zemër të kanë. Ju të të mërë shqiptarve, edhe në Balkan. Të durojmë trime, edhe pak tjetë. Se bje poshtër, vane të kërkoj vetë. Në treja ke Kosovën, në të ndosh qiptari. Se në kopë të qohet, e tërë Balkani. Besa besën e vla, se lëmë Kosovën në shka. Gjithë gjuhët i dua, sonë të ju atrima, trima të Skënderit. Grije juftoni, për të mirën e vendit, për të mirën e popullit, e të gjithë rinis, që duhet të mësojmë gjuhën e Shqipëris. Më më dhe unë në fa një fjarë, mos harrojmë gjuhën Shqiptar, se ne jemi popullit jashtë, ga i lirët kemi ardhë. Prej tyre gjindë me uritëm, sërë që janë dhe ngritëm, për të kërkuar pavarësi, rrugës të drejtë për diri. Gjuhët i dua, të gjithë i përgjej, për më shumë e dua, gjuhën e më më dhe unë. Kosova, mu e vojtu në këtë botë, është Kosova tri me sot, e rëthuar fjot polit, prej drenice, mitrovit, polit stegër të ataruar, shkojnë si bisha të tërbuar, kështu ndosë në skeneraj, vrite njerës, hiq papaj, rinë papir dhe bëndjër, juftojnë për Kosovën nërë, juftojnë me gjithemër, që Kosova të temër, të vëm emri republik, mos jetoj kur më me frik, na dhen e qiruar, të jetojnë të gëzuar. Njot bura jetë bu, njot bura jetë bu, a dhe nga shanja të kishilu, u që këtë me formu, që komandatin i verifiku, kur shën bia ka të gju, shpejtë, shpejtë në përkat, shumë forca i ka qu, me a dhe me dhe haksën me luftu, boj ata që shka me ndu, a dhe nga shanja të kani ju, që më të mi u prit me rëndimit ka në vit, a dhe me dhe haksën me bashkan gji, e ma jetë dhe përratën fiju, veç Kosovën me sliru. Tani fjallën një ajapim kryetarit të Komisionit për Shpërblime, psikologu të shkollës zotni Qemal Sula. Respektuar prinder, misafir, rasimtar dhe nëzënës. Komisionit për Shpërblime në mbjedhën e mbajtër me datë 12.5.1999 vendohet që të dhërohen me nga një orë dore punëtorët e kësaj shkollet të cilin këtë vishë shkullor jam pensionuar. Mehmet Mehmeti, e lusin që të marrë dhuratë. Jusin të marrë dhuratë. Ilmer Abasi. Jusin të marrë dhuratë. Ashtu, komisioni vendosi që të dhërohen edhe ish drejtori i kësaj shkolle Nureddin Osmani. E lusim që të marrë dhuratë. Parashimin e tyre në procesin edukativ arsimor, gjatë këti viti shkollor lëvdojnë arsimtarët. Besim Ibrahimi. Amdije Qemaili.
Sabit Ramadan. Cevdet Bayrami. Komisioni për shpërblime vendosi që për këtë vit shkollor të shpërblimeve dhe nëzësit të cilët kanë të reguar sukses më të mira në gara shkollore dhe komunale, ato në zonës janë Azizë Zëndeldi, klasa e 5. Agremoniti, klasa e 5. Jeton Dalipi, klasa e 5. Uran Sula, klasa e 5. Mentor Sadiku, klasa e 5. Agana Dushku, klasa e 5. Gjevdi Asani, klasa e 5. Shkurte Sadiku, klasa e 6. Qëndrim në Tryu, klasa e 6. Arlinda Sadiku, klasa e 6. Arlit Hamiti, klasa e 3. Suarta Saliu, klasa e 3. Dervish Elmazi, klasa e 4. Resmir Kadriu, klasa e 4. Gamet Rahmani, klasa e 4. Sefer Seferi, klasa e 4. Emre Ramadani, klasa e 8. Arta Sadiku, klasa e 8. Ardit Ramadani, klasa e 7. Emre Ibrahimi, klasa e 7. Lerta Zendeli, klasa e 7. Ardian Musliu, klasa e 8. Yuzan Mustafi, klasa e 6. Qera Beshiri, klasa e 7. Agron Ibrahimi, klasa e 8. Zilfe Hasani, klasa e 3. Luan Abazi, klasa e 7. Të gjithë punëtorët e arimit dhe nxënësve që u shpërblyen me lëvdata, dhurata dhe diploma, por edhe atyre që nuk patën mundësi të shpërblyen për këtë vit shkollor, ju dëshirojmë suksese më të mëdha në të ardhmen. Po ashtu edhe atyre që u pensionuan këtë vit shkollor, ju dëshirojmë shëndet dhe ditë të lumtura. Të respektuar mysafir, prindër, asimtar dhe nxënës. Puna e mësuesit është punë e dobishme dhe me rëndësi të madhe shoqërore. Sa do e vogël e thjesht të na duket ajo, shkruhet në analet e shkollës, edhe pse mësuesi atë nuk e shkruan me laps, por me punë dhe me mund. Pikërisht, për këtë arsye, mund të themi se puna e mësuesit është punë që mbështetet në ideal dhe në pasionin për përparim shoqëror dhe për një të ardhme më të lumtur. Mësuesi në përmjet mësimit përveç që arsimon, a edhe edukon brezën e ri, formon të kajet të qitha tipare të karakterit pozitiv, si disiplinin e vetishme, guximin, besnikrin, sinceritetin, vendosmërin, qëndrëshmërin, vetkritikën e tjerë. Të kuptohemi se puna e mësuesit nuk është punë e rëndom e një punëtori apo një nëmpunësi, punë e një zejtari apo e një profesionisti, të cili do që profesioni, por është punë që kërkon para së gjithash ideal, sepse ai ka në duar të veta forcën subjektive të zhvillim të mëtej, ka në duar dhe edukon gjeneratën e re, e cila duar të zavendësoj të vjetrën, të krye detyrat e parashtruara dhe të kontribuoj në zhvillimin e mëtej të shoqërisë. Prandaj, në fund, duhet të pajtohemi të gjithë me faktin se arsimimi dhe edukimi i brezave të ri mësuesin e bën të madh dhe të përjetshëm. Ju faleminderit për mendim. E cerim kryetarin e komisionit për donator, zotni Gafur Ibrahimi. Në mbajtjen e këtij manifestimi të parë të shkollës sonë, ndihmuan sponsorët e ndryshëm, ndërta vlen të veçohet sponsori i përgjithshëm general, seksioni i punës dhe politikës sociale me kryeshef të saj, zoti Kasum Sadikun. Si dhe donator të tjerë, komuna e Zajazit me kryetar zoti Rufat Hysenin, Hoteli Union nga Kërqova,
restorani Kogoli me pronar Sinan Sulejmanin, i cili dhuroi 100 marë Gjermane, artaria Tajar dhe ndërmarja trektare Drita Export që dhuruan nga 50 marka Gjermane. Me nga 1.000 denar këtë manifestime ndihmuan këto firma dhe individ. Pizzeria Lume, Këndimorja Vajit Komerc, Pemtoria Krotka, Artaria Kartier, Shitoria Vital, Ndërmarja Trektare Private AMZ, Ndërmarja Trektare Private Doni, Agencia Turistike Cini Company, si dhe arsimtari i posa pensionuar Mehmet Mehmeti. Me nga 5 denar ndihmuar, Avi Viktoria Greshnic, Artaria Bakur, NTU Fer Zajas, Ordinanca Stomatologjike Kardani Aden, NTP Flora Tërqov, Këmbinoria Bull Bull, Butiku Vjolca Tex, Ndërmarja Trare Private Rinia Greshti, Restorani Nesha, Ljubi Futbolistik Bashkimi, Ndërmarja Trektare Private Allegro, Restorani Shia, Sile, Isa Fejza Kamsul, Restoran Minora, Ordinanza Zonatologjike Mezoden, Degraria Pashuli dhe Ndërmarja Sami Komerc, Këshilli Këndimit me emër të udhëcisë së shkollës fillore Faik Konica falenderon për sponsorët e përmendur dhe u dëshiron sukses në afarizëm dhe dëmtari të tjera të dyre. U falënderoj. Grupi i vajzave do të ekzekutoj këngën e Drenicës, pastaj poezi do të recitojnë nxënësit e shkollës fillore të fshatit Baçisht, Shqipëria Aliu, Behare Shaqiri, Saneta Zeqiri, Bajrishe Bajrami, Fluturim Ibrahimi dhe Gjevdia Asani. Thank you.
kolën zonë pale. Shumë nana betën bëgjerë, shumë motra betën bëglezën, shumë kuran bura trima, e shumë farmi betën një tima, një ditë shqiponja dhe të fluturojë në lirik, në që tokat ku ka shqiptar, një qakë në gjuhë kemi, për Kosovë e Shqipëri e migrenar. Liri është e fjallë e ëmbël, i lumtur të jetosh, nëna e papa, duhet t'i gëzosh, i gëzuat të jesh, dashna demokraci, ashtu si kur kur, i dashiroj qdo familj, stua të jemi ropër, kur dasa të në ndjeki, fitore të kemi, i gjithë popullis të jemi. Dhe për shumë vjetë të tjenë, e zbukurov Shqiprit, o moj bashkë Shqiprit, që për rritu kem jetuar, pa i shvish roba të zis, arriti dit e uruar, zbarti fushën driti mali, nga armët të trimëris, i ngëllije se mba i kali, që si u bretën e Shqiprit. Për universitetin, ekzekuton dueti Merita Bajrami dhe Shërfia Alimi. Poezit, nuk të përullem, me pikat të kuqët të gjakut dhe flamuri i recitojnë. Dhe sa të akongjeli, Syrizana Bajrami janë për dita Ramadani dhe Gresa Bilupashi.
Me prezin e ngon, që lasë më atame që të shpatë ku
publiko! Gjithë më ka me lotë para feve! Nuk më ka për fletë! Po më ka shime ta më dede! E u për te më vitu! Se më shqipere të të vanë! Askoj rrugës ka më i shumë! Me pika të kuqe të gjatë! Përse e shtoni dritë në gëmësën e syri të zi? Ju është kur famës! Përse e priti bus qeqe që që liti në kratë e busve për kundrë mlefi të zi? Përse e pyti qani në ri, ju më gjellë së robris? Përse e pyti një ndratë në kuris që për kundrë të gjem? Me një në latë të lindur nga vajë gjatë? Përse e shkel një Kosovën, o kopë zi? A në ndokja ime, krahën është kuqë nga gjaku? Ti po që ndronë të shekuj, trupullatë si ruse, e pas solisë nga krej gjaku? Bahu në Kosovë, mos ju në shtropa e bari, se pite të në Kosovë, emri po të shkruaj me pika të kuqe të gjaku. Amuri kuqe si kusha ka qënë vis, marigona me vajza të shati qala, smajgje mojlit në doqë angriti për 28 në tërë. Do jeti Esma Saliu dhe Besarta Kongjeli me këngën Në ditën e betimit, pastaj të ndish një poezi Mali Pradell, Drenica, recitalin Zeka e numrave. Recitoj, Merita Kongjeli, Ganime të Pirali dhe Nëzase të Glesës të Bistri. Ne shoj ti
fe. Di shkamrën donë në zemër, si të lërgoj këpreng në ti. Nuk mund të prejnë në këto male, jam lërga dhe u ti. O ju lisa të gjatë, që mba një kryet për pjetë, më më dhej me qënë ndër, a do të shome të vërdet. Ngrej kryet për pjetë, një në lëndyshë shonë në fluturim. O, kam zemër të plagosur, në sy vaj e pikëllim. Si kur të kisha kra shpendi, në dhe u ti të fluturoj, në ta marrë një grusht më dhe. Me mamë do t'a pudhë për qafoj. O ju shpenç të këtarë që shkoni, një gurë, a nuk me qoni. Do t'a marë, me këtë flej, dhe kështu mami do t'a kërej. As zotës me dhe gjon, as lutjes me kërloj. Nisë në zi ku shkoj, për adhen, as qës me tërgoj. O ju zotës me ato kënga, ma e zemër me kërlar. Merë më një me vete mua, në vendin që të mdes dua. Drenica, lajme të shtira vinë nga Qeqavica. U dash me flakë të tërë, Drenica. Prej glagov që gjemi së miraj. U vradu masakron shumë njespaj. U vradu masakron mizorisht. Për vas familje të jare orisht. Në dash i lukë të fëni me puna. Me ple familje më sa gjoni pluma. Ate vjashoni më ka më shumë. Besëm me zërmas me haru, besëm që patëm grima nga Drenica, asë bejta, asë e mgalica, u qëkoja në artë në madhe, e në besëm i shetë këmëtare, u qëkoja në kushtrimi, tanë sa jemi, do t'japim vetimi, do t'japim vetimi, tanë sa jemi, por Kosovën të dikë të kemi, do të shohim në dikë të mitë, kur të dhime, ju flatë, Të dashë spektator, nëna babalar, mësues edukator, prindër asimtar, dhe ju a fëmi, që urini në mes, të gjithë femerat, unë ju përshëndes, dhe dini pse, kam dalë në këtu, që të regojnë në nxarje, të merë një vesh dhe ju, dhe të shojnë pra, këto artist të vegjën, që ka për që kjo në gjarje, mos në bete i veç në letër. Unë jam i pa, do kusht një ka di, më quar të urta, dhe dhe një njeri. Ashtu ashtë të pëqinjë, si ta mame ke, dhe vetën pa njeri, që mi votër jem, dhe të jem i votë, po parë, jam si një kokër, dhe nuk kam të darë. Kuzim, të dalish para meje, kur unë jam ëndrim, e moj mamë prej teje, jam sa të vërtim, me shdo gjërë bot, pra ndaj reaktiv, e më të fojnë kot. Shke që i lëvdesh o dyshën dhe fut, po si së të përash kur unë në gjep një fut? Si si, si të di, në gjep një ke të dy, për mua, shdo të thuash, kur të kam të kur të duash? Unë nga dalë më zhvina 4, si shumë gojet e ke hapur, asë më shese janë këtu, më e madhë janë nga gjithë ju. Më e madhë që ke ti, pari më e pesë në ty, ri atë jemë së prekosë, si jemë gjashtë atë të sosë. E sos ti, e sos më gjashtë, mos të isha unë në shtatë, e të matë të pusë në banë, një atë qakë në sa një hanë. E di shtak që më të bun, shi si je e ta patun, unë jam te që si me trike, të gjithë më rinë më kënë prim tike. Mos do dhe mua të më friksosh, ti me kokë për ku mkosh, për ti mua nuk ka tjetër, jam më madhe dhe më tjetër. Po ho ho me thonje nënë, unë jam shumë më e nënë, ju me ndoni se jam iqë, por edhe unë jam tyqë, pa mua nuk e di, si të të bëjnë një qindë e mi. Si, si.
ti zera vogël, paris e si asa një gogë. S'ke asu në ashtë qaf azot, rrubullak e kok e kom. E shta pas ke më e mjerë, kur je posh pas rrerë. Një si virë të qartë, nuk e tjetër veç në barë. Hesht i zero se t'ke gjë, mos të gjojmë të fjasësh më. Je një hiqës brazur fare, e nuk bën as dhe një pare. Me qka furish ku kërot e ti, kur s'të do as një fëmi. Vetëm pas njështë do të rinë, do t'na vërë si një vish. Unë vërtej duke mbosh, për ju nuk dhe as një krosh. Për kur vje për para jush, gjerë në qusë për vjen as kush. Ba veni në kokë kishti pak, do të shiti se kam hapë. Ju kur jeni një nga një, me ven e dini se sjeni që. Ua, unë po e më tjerë, më e matë janë nga të kre. E a motër, mori pra, le t'i shojnë sa të vegjë gja. Ti vjetë, po një zetë, more një shpërej shkretë. A ti ku ja ti të rrishë, se unë pra po e më të fishë. Për kë bësh ti të fishë, rion e nga pra që dyshë. Unë për ju janë treshë, kur kam zero ju mbaj në veshë. Mjaft i mjaft me betonë e ju, s'bani të zini kështu, se ata që ju të gjojnë, që ditës i durojnë, dhe të kapim i kra për kra, se ne jemi si motër e vla, kështu e bëjmë matematikën, dhe të gjithë nga kemë pikën. Ska një vishë nga tek për para, asë në pure, asë në gara, asë në nëmë kriki lëves, e të grinë i breta lesh, letë janë të një kështë pra. Të të prezentojnë me këngën Fjallet e Qirit, dhe sa më pas të të ndishin në balsim për dhe nga grupi Valtareve. Oh,
I'm lying. Oh, wait, wait, I shouldn't have let you go. And now you're out of sight. Këndimi ditës së shkollës dhe të përfundoj me ndeshën finale në futbol të vogër me di skuadrave të klubit futbol Zajasi dhe Radio Taksi Drizmani i Dziza. Ju falenderoj për pjesë marrë, ju pafshë, rinashëm.